pjesë e terapisë ose e punës multidisiplinare me këta pacientë është edhe ajo që quhet terapia e lojës dhe e artit. Të tëra janë mbështetur me donacione. Kemi bërë një ambient që qoftë pacientët tanë gjatë orëve të pritjes kur vinë në repartin ditor, sa të vinë për gjithë analizave, punojnë këtu, vizatojnë këtu fëmijët. Po. Me një vegël muzikore vullnetar që na ndihmojnë për të dhënë Media Printi solli libra, individ të ndryshëm kanë sjell libra të vjetër për të krijuar një bibliotekë, edhe pse ka konsum sepse nuk mund t'i thuash atij që dashurohet me një libër, mos e merr me vete. E merr në shtëpi, apas dashurohet me atë libër dhe vazhdon e. Atëherë unë tjetër do sjell libra, do ta mbush dhe janë dhuratë të gjitha, por do t'i bëja thirrje çdo njeriu që e di çfarë janë fëmijët për ne, dhe sa nevojë kemi të mbështesim fëmijët tanë, kur janë mirë dhe kur janë smur, për t'i shëruar. Aq më tepër kur janë smur. Kështu që ky është një vend që duhet mbushur plot me vëmendje, me dashuri, me kujdes, kush mundet pak një libër, kush mundet më shumë të tjera, se ky është vendi që ka nevojë më shumë për ne. Dhe suporti nuk ju afrohet vetëm fëmijëve, por dhe motrave dhe vëllezërve. Ne në mentalitetin tonë kemi që kur shoqërojmë, vuajnë gjithë familja me patologjitë tona, vuajnë komshiët, vuajnë shokët edhe shoqet e klasës. Dhe ndërkohë vinë, i shoqërojnë kur vinë ato datat e kontrollit periodik që bëjnë. Ndërkohë që fëmia merr mjekimin apo manipulohet, motra dhe vllai ne mundohemi ti argëtojmë këtu, mos t'ju lëmë atë ankthin dhe dramën e të qenit në spital. Pra të bëjmë një ambient sa më miqësor, sa më afër normale, sa më afër shtëpisë.